أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Të gjitha falënderimet, adhurimet, lavdërimet janë për Allahun Krijuesin Absolut, atë dhe falenderojmë, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Kurse salavatet tona, dua tona më të ngrohta ja shprehim Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithat ata të cilët e pasuan po pasojnë dhe që do të pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të rishikues të nderuar, kudo që jeni, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti i Allah qofë mbi ju dhe familjarët e juaj. Jemi në emisionin para iftarit, si kur çdo vit, edhe si vjet, me lena Allah të madhruar, me ndihmën e ti, do të mundohemi që të ndjekim këto emisione dhe të realizojmë këto emisione, duke ftuar hoxhallar, studius të fesë islame, dhe në këtë mënyrë do të mundohemi që së bashku me ju të ndëgjojmë dhe të mësojmë nga mësimet e tyre dhe dija e tyre. Sot për të folur dhe për të diskutuar në ditë të parë të këtij muaji të Ramazanit, që elus Allahun neve dhe juve të na pranoj Zoti këtë muaj të bekuar, kemi ftuar kryemamin e nderuar Orhan Efendi Pesnime, pra kryemami i Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren, për të folur për një temë, pasi jemi në ditën e parë, për të folur për temën pritja e Ramazanit, apo mirëse na erdhe muaji i shenjtë, muaji i bekuar i Ramazanit. Orhan Efendi, mirëse erdhe në programin ton. Mirësevgjëm. Faleminderit. Pritja e Ramazanit, apo mirëse erdhe muaji i bekuar Ramazan. Është një temë shumë e rëndësishme në ditën e parë dhe kemi nevojë të ndëgjojmë këshilla nga ju, por për para se të inkuadrohemi u Hoxh Efendi në këtë temë, kisha pas dëshirë, masi është dita e parë, të ndëgjojmë dhe të mësojmë ndjenjat e juaja si një kryeman i Këshillit të Bashkisë Islame të Prizrenit. Dihet se Ramazanet e kaluara kanë qenë pak më atraktive, kanë qenë më të gjallënume. Si vjet, pothuajse jemi të sprovuar me një sprovë, pra me një sprovë të virusit, dhe qoftë namazet e teravive, që besoj do të flitni edhe për këta gjëra. Si mund të na thoni Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Gjithmonë falënderimet janë për Allahun fuqiplot, salavatet e selamet janë për Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, për familjen e për shokët e tij dhe për mbar ata të cilët e pasën rrugën e tij deri në ditën e fundit. Faleminderit për ftesën, Zoti ju shpërbleft për kontributin që në këto ditë, siç e përmendët edhe ju, të ndjenjat e pritjes së muajit të madhrishëm të Ramazanit a janë njësoj me ato të cilat kanë qenë në vitet e kaluara apo në vitin e fundit. Me thënë drejtën, të gjithë po dim se kjo lloj pandemie, kjo lloj karantimi që po ndodhet dhe që është aktualisht në gjithandej në për komunat e Kosovës, po edhe në për botë, në për shtetet të ndryshme, e ka zbe normalitetin e jetës. E bashkë me këtë normalitet të jetës, e ka zbe edhe atmosferën e Ramazanit. Ne dim që sidomos Prizreni shquhet me ato karakteristikat e tij rreth pritjes së muajit të madhreshëm të Ramazanit. Ne si Këshilli Bashkisë Islame i Prizrenit jemi munduar dhe po mundohemi që këtë atmosferë, atë impaktin e atmosferës të mos e lëshojmë në tokë. Por pavarësisht kësaj, atmosfera bëron tek populli, tek xhamati, tek ndjenjat e tyre. Shumë varet se si njeriu do të di ta menaxhoj vetë vetën dhe ta motivoj vetë vetën. Në jetën e përditshme nuk kemi vetëm gëzime, kemi edhe hidhrime, kemi edhe monotoni, kemi edhe dekurajime. Por në raste të tilla, ai mjeku më i mirë i vetë vetës është vetvetja. Pra ne jemi mjeku më i mirë për vetë vetën tonë, sepse duhet dim se si ta motivojmë vetë vetën. Në këtë rast, duhet të dim se si ta motivojmë vetë vetën tonë për ta pritur këtë ibadet të Allahut, këtë misafir të Allahut fuqiplot.
se Ramazani është mysafir i Zotit. Nuk është sikur disa që po thënë, jo, mundet më shtyje muja gjerimit. Nuk mundet më shtyje muja gjerimit. Sepse është muj prej mujve të kalendarit islam, pra është muj i 9, edhe aje ka kohën kur do të vij, e na do të apresim. Kushdo që i bashkangjitet këti muaj, i fiton ato shpërblimet e mirësit që Allahu i zbret më shumë se në çdo muaj tjetër, këtë muaj të madhreshëm, e kush nuk i bashkangjitet, ai ka humb. Definitivisht, ndjenjat pak ne janë rigjide në këtë muaj të Ramazanit, pra në këtë Ramazan 2020, por gjithmonë këtyne ndjenjave që po mundohen në cytin, ua kemi këty shpinën, jemi këty ka optimizmi. Padyshe. Jemi këty ka mëshira Zotit. Edhe pavarësisht masave preventive që ka imponuar COVID-19, ne nuk mund të kemi masa preventive në raport me Allahun fuqiplot. Padyshe. Këtë portë e kemi të hapur, edhe në muajin e madhërueshëm është kjo e shprehur më shumë se kurdo herë tjetër. Orhan efendi, edhe pse jemi të karantinuar gjithë ne si besimtar, si njerëz, si musliman apo gjithë qytetarët e Kosovës, padyshim që ne po mundohemi prapë që apo ju si imam po mundohemi qoftë nëpër anë të mediave që të jemi më afër tyre, edhe pse ata nuk na shohin imamt në xhamit tona, po ne si imam, si hoxhallar, po mundohemi të jemi para tyre nëpër anë të mediave. Prandaj shfrytëzojmë rastin e të përshëndes të gjithë ata, që Zoti t'i ruaj ata dhe t'i urojmë edhe muajin e Ramazanit. Orhan efendi, pritja e muajit të Ramazanit. Muslimani, besimtari, si duhet ta pret se potencuohet sa që është muaji apo mysafiri i Allahut? Atëherë si duhet ta presim ne si musliman këtë muaj të bekuar? Është shumë e rëndësishme e përmenda se si njeriu duhet ta motivoj vetveten. Gjithmonë motivet lidhen me një objektiv të caktuar, me një synim të caktuar. Për shembull, studenti ose nxënësi mëson, i mëson mësimet, i përgatit lëndët, sepse është duke synuar një sukses, një arsimim, një edukim, një kryerje të një niveli shkollor tek e fundit. Dhe pak a shumë mund të marrim edhe krahasimin këtë drejtim edhe me pritjen e muajit të agjerimit. Zemrat tona, shpirtrat tonë duhet të ngazëllehen nga ardha e këtij muaji. Pse? Sepse shpresat tona, motivet tona janë të lidhur për Allahun fuqiplot, për kënaqësinë e tij, për shpërblimin e tij, për mirësitë që ai na dhuron orë çast. Allahu na ka urdhëruar me agjëru. Nuk është një urdhër i njeriut, madje nuk është urdhër as i pejgamberit alayhis salam. Është urdhër i Allahut. E kur Allahu urdhëron në diçka, për njerin është kënaqësi më e përgjithshme tire se Allahut. E tani ne ai përgjigjemi me kënaqësi apo si përgjigjemi fare? Kjo varet prej nesh. Se cili njeri e din, se cili besimtar e din gjendjen e shpirtit e ti. Unë në një ligjerat para një jave kom thonë se agjerimi na vjen edhe si test. A shumë e vërtet që në atë moment kur perceptimi ynë e shef ardhin e Ramazanit si diçka të sigurt dhe fakt përfundimtar, në atë moment varë se si reagon shpirti jo në zemra jo. Nëse gufon për gëzimit, atë e leta dim që shpirti jo është i malë ngjyër me dashuri për Allahun fuqiplot. Sepse agjerimi është veçëm përmbajtje. Idealet janë të lidhura për Allahun fuqiplot. Nuk janë të lidhura do si do për atë abstenimin nga haja, nga pija, nga dëshira tepshore. Jo, kjo është veçëm përmbajtje. E në atë moment kur perceptimet tona janë sigurta që po vjen muaj xherimit, por zemrat tona zhgënien, nuk zohen, atëherë le ta dim se pak jemi duke ushqyer dashuri për Allahun fuqiplot. Shumë janë të rëndësishme këto gjëra, edhe se gëzimi dhe hidhërimi
që vin prej një që vin prej zemrës vin në të natyrshme. Nuk mund një nëse është i pikëlluar të gëzohet me zarr, s'mundet. Dhe as e kundërta. Pra janë gjëra që vin të natyrshme e këto e matin edhe ndjenjat tona. E po çka është ajo që neve na motivon diçka tjetër që na motivon? Se mirësitë e agjerimit janë shumë të mëdha. Por mirësia kryesore është knasia e Allahut të gjithë. Knasia, padysh. Askush nuk duhet të futet në agjerim duke synuar rënien prej peshës ose për gjëra të tjera. Absolutisht. E vetmja që duhet të futemi në agjerim, i vetmi gëzim që duhet të mbërthejë shpirtin e zemrën tonë duhet të jetë knasia e Allahut. E Allahut fuqiplot. Se ne po i përgjigjim fundia dhe reagime prej besimtarëve, prej vëllezërve, prej njerëzve nga terreni, kur thotë se kur ka fal një gjumë, ka thonë hoxha efendi shumë kom një knasi, sidomos kur ka fal gjumën e parë. Të njëjtën gjë kemi kur fillojnë agjerimin për herën e parë. E kanë një knasi, emocionohen, sepse janë duke bërë diçka, një ibadet që lidhet me idealet madhështore, jo me ato idealet toksore që ne kemi, me interesat toksore. Këto nuk janë kur gjë. Idealet e Allahut janë të larta. Ata nuk përfundojnë edhe me vdekën tonë. Ata shtrihen edhe më tutje, edhe pas vdekjes tonë. Edhe për ja që pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka thënë për shembull, men sa me Ramadane imanin wa ihtisaban, ughfir lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e agjeron muajin e Ramazanit imanin wa ihtisaban, me iman edhe me përjetim, dy elemente kryesore, ughfir lahu ma taqaddama min dhanbi, i falen gjunohat që ka pasur në të kaluar, është alamet i mëshirës së Allahut fuqiplot që për hatër të këtij ibadeti specifik më fal gjunohat. Por men sa me Ramadan e imanin wa ihtisaban, kërkon dy gjëra, me iman të plot, bindje, me bindje të plot se je duke zbatuar një ibadet të Allahut për asnjë interes të dunjas, për asnjë interes të kërkujt, wa ihtisaban, duke përjetu këto thjesht kur agjerosh, jo lodhja që na shfaqet e që kemi edhe nën këto momente me na u bë barr neve, se vallahi be ka lodhja agjerimi, jam mësuar me pikafe tash smoj. Në atë moment që fillojmë këto mi vendos në pjedestal në epiqendër, atëherë ne jemi të sjellë rreth një realiteti toksor, rreth idealeve toksore. Ne janë bërë ideale kafja, knasit, haja, pija, a këto në fakt as haja, as pija, as knasit, as kafja, as kur gjatë tjetër. Këto janë vetëm mjete për funksionimin e njërët, nuk janë ideale. Sikur se për shembull, për veturën që është nafti, benzini, vaji, për funksionim, ngjashmërisht janë për ne, për vetura nuk është kriju për këto. Vetura nuk është kriju pse duhet shpenzoj karburante. Për vetura është ndërtu, është saju, është rregullu për do ideale të tjera. Cilat janë ato ideale? Për ato që njëri ka nevojë me shfrytëzu, me na transportu për një vendin një vend tjetër. Pra, haja, pija, gjërat janë shumë relative, nuk duhet jenë ideale të njeriut. Kur ato shëndronë në ideale, këtu mbaran dignitetin njeriut. Kur ato shëndronë në ideale, mbaran dignitetin njeriut. E agjerusi është triumfus mbi këtë egon materialiste që kresnan për çdo ditë dignitetin e njeriut, besa që edhe shtin në cytjet vazhdushme për me bokeq, me qeni pasilëshëm, me pas qasjet destruktive, mas me qenë qytetar i ndershëm, mas me qenë i moralshëm, mas me pas optimizëm, me pas gjithmon pesimizëm, janë këta pra, se kur lidhësh me hajën dhe me pijën, të janë gjëra që të vazhdimisht të vendosin pesimizëm, po s'po të një ditë pak me hongër, diçka je demoralizohet. E agjerimin duhet të apresim ballhapur, me
zemër e me shpirt të dëlirë, duke ja hapur dyrët edhe shtëpive të ambjenteve tona familjare, ta presim bashkarisht me familje, jo vetëm vetën, por në syfër të trazem gjithë i madhe i vogël, ta bëjmë atmosferë ditore, jo vetëm kështu duke hangër syfër si vjedhur azi. Që mos në dëgjën kush? Që mos ja prishi të rezin ati, mos ja prishi të rezin këti. Jo, në syfër gjithë mund ngrit. Është dëm i madh, po thamë edhe këtë hadith në këtë rast, se pejgamberi alayhi salatu wasalam kur ka hyrë në minber me një rast, tha 3 herë amin, amin, amin. 3 herë tha, por askush prej të pranishmeve, prej shokëve të tij nuk e di ti arsyen se pse tha 3 herë amin, gjasa ishte në minber. Do thonë hutbe. Ka hyrë në hutbe pejgamberi alayhi salam dhe tha 3 herë amin. I than sahabët ja Resulallah, pse tha e 3 herë amin, amin, që se ka thonë herave të tjera, ndërkohë që nuk pat lidhshmëri. E pejgamberi alayhi salatu wasalam ja tha, që është hadith sahih, më erdhi Gjibrili alayhi salam, më erdhi meleku Gjibrili dhe më tha, mirë për ato i cili e mbrin muajin e agjërimit, muajin e Ramazanit, e mbrin muajin e Ramazanit, por nuk e agjëron. Edhe pse ka mundësi me agjëru, sepse disa nuk kanë mundësi, na e dim për shkak të arsyeve shëndetësore. Ka mundësi për të agjëruar, por nuk e agjëron. Mirë për ato që me këtë lëshim të përfitimit nga mëshira e Zotit, bëhen sebeb mu dënuar me zjarr xhenemit edhe me qenë larg mëshirës së Allahut. Mirë për ato, edhe thash amin. Rasi dyt, më tha Gjibrili, meleku Gjibril, mjerës për ato i cili e ka mbrin njërën për prinderve gjallë, por nuk arrin duke mos u kujdesur për ta, kur ata kanë shumë nevoj për ta, kur ata veqin kujdes për këtë e vlad, kur ky ka qenë i nevojshëm në kohën e vezhlisë, mirë për ta që dënohet me zjarë gjenemit edhe dhe të jetë largë mëshirës e Allahot, edhe më tha meleku Gjibril, thuj amin, thash amin. Edhe treta, thot pejgamberi alayhis salam, më tha meleku Gjibril, mirë për ata që kur përmendet emri i Resulullahit i Muhammedit alayhis salam, nuk thot Allahumma salli ala ose alayhis salam. E për shkak kësaj, atër bëhet sebeb që ai më qen larg pshirës së Allahut, larg Allahut. Edhe un thash amin. Edhe shumë e vërtet, në të tri rastet ky hadith i pejgamberit alayhis salam është kuptim plot, sepse para mendo kur përmendet emri Muhammedit alayhis salam, Allahumma salli ala. Është gjuna të mos themi ni alayhis salam. Një dërgim salavat apo dua. Dërgim salavate. Është një kujdes, një mirësjellje ndaj Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, gjersa ne për prindit tonë, për të afërmit tonë, për një njeri që njohem e se njohem, themi rahmeti pas shpirti. Dërgojmë një rahmet. Kujdesmi për një mirësjellje edhe pas djegës së tyre. E për pejgamberin që ka qenë burim i kësaj i argës, burim i zhvillimit të njerëzimit në përgjithësi, për shkak se ai është predikati që e ka transmetuar deri tek në Kur'anin madhështor, edhe është bërë sebeb që njeriu me shfrytzuar ato edhe me shku drejt caceve dhe idealeve më të larta. Për ta kënaqur edhe Allahun e madhruar atë. Urhan efendi, Zoti i madhruar na ka mësuar në Kur'an, po ashtu edhe pejgamberi alayhis salam na ka mësuar se është një adhurimi apo agjerimi, por ky adhurim është i veçantë. Në anën tjetër e ka treguar një qëllim kryesor të agjerimit, ku ka thonë la'allakum tattaqun. Na shlidhon me pakës këtë la'allakum tattaqun. Është vërtet e thash më herët, obligueshmëria për të agjëruar nuk rrjedh prej faktorit njerëj. Obligueshmëria për agjerim direkt është urdhri i Allahut. Ajo që po thoni ju la'allakum tattaqun është në ajetin kuranor, ku Allahu fuqiplot thot
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المسلمان أيها التلت كني بسور أجريمي është bërë obligim juve, është bërë obligim agjerimi muajit Ramazanit, ashtu siç ka qenë obligim edhe për ummetet e kaluara, la'allakum tattaqun. Është interesant se disa prej ibadeteve, pra përgjithsisht ibadetet qendrore në Islam, siç është agjerimi, kanë qenë veçori edhe e ummeteve të kaluara para Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Edhe ata kanë pas agjerim. Ka ndryshu përmbajtja, mënyra manifestimi i agjerimit, por kanë pas agjerim. Patjetër. Edhe ne si ummet, la'allakum tattaqun, në mënyrë që përmes agjerimit të bëhuni të devotshëm. Esenca e agjerimit është devotshmëria. Devotshmëria. Por jo çaj devotshmëria që ne e kuptojmë me gjuhën toksore, me gjuhën relative. Kur ne për shembull i devotshëm i themi dikujt edhe që i zbaton me përpikëri rregullat e një organizate të caktuar. Është puntori devotshëm. E kemi dëgjuar këtë shprehje. Por kjo është devotshmëri fetare. Kjo është devotshmëri në raport me Allah. Kjo dallon shumë prej devotshmërive tjera. Sepse devotshmëria në raport me Allahun është kur njeriu lidhet fund e krye me idealet e qiellit e jo me idealet e tokës. Ai që lidhet me idealet e tokës është ai është puntori devotshëm. Amo ai që e tash në këtë rast agjerimi që thot Allah përmes agjerimit të bëhuni të devotshëm apo si një mjet për me arritur devotshmërinë. E ka specifikuar sepse inna akramakum indallahi atqakum. Allahu ka specifikuar devotshmërinë se më i mirë nga të gjithë ju tek Allahu më i ndershëm nga gjithë ju tek Allahu ai që është më i devotshëm. Po tash edhe devotshmëria i ka kategoritë veta. Sikurse që agjerimi ka kategoritë veta. Dikush mund ta shtojë pyetjen, a janë të gjithë njësoj të gjithë agjerusit? A kanë nivelin e devotshmërisë njësoj të gjithë agjerusit? Ai i cili agjeron dhe ai i cili nuk agjeron. Ai që agjeron, jo, brenda kategorie. Po, ato janë kategori tjetër, po brenda kategorisë të devotshmeve, të agjeruzve. Për shembull, kemi prej agjeruzve që e heqin dorë nga ato komponentet kryesore, nga konditat kryesore, nga haja, pija, nga dëshirat e fshore, dhe i përmbahen termineve prej syfyrë deri në iftar. Por nuk i lën fjalët e dyta, nuk i lën sjelljen e keqe, nuk i lën përgojim, nuk i lën anash përgojimet, vetit e liga. Thjesht është duke bërë një agjerim, por është minimumi i domosdoshëm i këtij agjerimi. Nuk është niveli më i kënaqshëm atë që kërkon Allahu. Kërkohet. Në fakt ai. Një kategori tjetër i përmbush këto, po dhe përmbahet prej fjalëve. Ruhet. Prej përgojimeve, prej fjalëve të ndyta, prej fjalëve të këqija, prej ku ta di formave mendimeve të këqija të mesjelljes. Dhe ajo forma më kryesore e agjerimit e agjeruzve është kur ata jo vetëm që përmbahen prej hajes, prej pijes, prej dëshirave e pshore, prej fjalëve të liga, por edhe mendimet e këqija nuk i lejojnë në mendjet e në shpirtin e tyre. Edhe mendimet e këqija nuk i lejojnë. E këta për një muaj të tërë, pra kur e kanë këtë qëndrim për 24 orë, është një stërvitje që i plëtson ato konditat për të arritur devotshmëri. I plëtson ato konditat për të arritur devotshmëri. Edhe agjerimi është specifik, është tipik, është i pakërhasushëm si mjet për me arritur devotshmëri. Se nuk mund të bëhet për dikon tjetër, përveç për Allahun subhanuhu. Është poligon i gjatë edhe që nuk të fal. Ai i cili nuk e ushqen shpirtin e tij me një devotshmëri të mirëfillt, me një besim të sinqert në Allahun fuqiplot, me një zemër të dëlirë të pastër,
nuk mund ta përballoj agjerimin deri në fund. Mund të agjeroni ditë, dy ditë, tre ditë se është normale, por me kalu një jetë askete ta qëjmë kështu për një muaj të tërë, nga 17 orë në ditë, është vetëm ti pari atyre që kanë karakter fuqishëm, që kanë ndërgjegje të fuqishme të pastër, që kanë një triumf, që kanë një çësje kategorike mbi egon e tyre materialiste, që kanë shpresat lidhura fuqishëm me Allahun, fuqiplot dhe adhurimin ndaj Allahut e bëjnë sikur janë duke e pa. E vetëm këta mund ta përballojnë gjatë të tjerë. Nuk mund të qëndrojnë, prandaj edhe Allahu po thotë la'allakum tattaqun, në mënyrë që të bëhoni të devotshëm. Hajde, është poligoni është i hapur. A doni ta matni devotshmërinë juaj, ta matni imanin e juaj, sinqeritetin e juaj. Po, ta matni sinqeritetin e juaj. Është poligoni i hapur. Ai i cili përvishet agjerimit, edhe nuk e prish agjerimin, edhe i përmbahet nga gjitha dhe fjalët e liga dhe mendimet e këqija dhe nga haja, nga pija për 30 ditë. Ai njeriu tamam ka arrit që të kaloj nga një njeri që është i lidhë për ideale relative toksore, një njeri i cili është i lidhë për idealet me Allah në fuqiplot. Për këta la khaufun alehim wa la hum yahzanun, për këta nuk ka as frik, as dëshprim, as nuk ka COVID-19 që mund t'i dëshpoj, as nuk ka koronavirus, as nuk ka të merë të vdekjes, as gjënës mund t'i dekurajoj, t'i zhgënjej, demoralizoj. Këta janë njerëz të fuqishëm me karakter të fuqishëm, pa krahasueshëm. Orhan Efendi, mirë se erdhe muaj Ramazanit, dëshiroshëm nga ju që t'ne i përmend disa këshillat, që ju falenderoj përzemërsisht se ishin shumë të rëndësishme dhe me shpresë që ne të përmbahem atyme, mbasi jeni edhe në një detyrë shumë të rëndësishme si kryeimam i këshillit bashkisë islame. Dhe padyshim që ky këshill, këta besimtarë të qytetit të Prizrenit presin nga ju, do thotë, gjëra të ndryshme. Dhe ju si kryeimam, a mund të na flitni tani në këtë muaj të Ramazanit disa apo aktivitete të cilët ju i keni menduar apo i keni shqyrtuar me punëtorët, me hoxhallart apo kuta diune, pra cët janë aktivitetet në gjatë këti muaj të Ramazanit, pra aktivitetet këshillit bashkisë islame të Prizrenit? Thënë të drejtën, kjo gjendje e COVID-19 që ka kaplu Kosovën, botën e ka kaplu, por mës harrem se neve nuk e kemi situatë të letë të përbalëm këtë gjendje në muaj në madrushum. Jemi mësue të vlenë gjami tona për Taravisë. Jemi mësu. Në adim në vitin e kaluar, me nëzje pritshmi, me ardhë momenti i Taravis e meni e zanën e gjamisë sinon Pashës, të emin Pashës, të Bajraklis, të sinon Katibit, të Rias Kukës, të këtë gjamijave këtu të qendrës historike të Prizrenit. Me nëzje pritshmi, se cili muazin me zërën e tyre melankolik, se cili maj mirë se shoqin. Padish. Por, sot, këto përna mëngojnë. Për fatkesh të mungë. Po na mungon atmosfera të Taravis. E di se i mungon gjithve. Po na mungon iftarët e përbashkët. Viteve kalu keni qenë edhe mysafiri shumë xhamive të tjera. Kemi vizituar edhe shumë xhami të tjera. Kemi pa knacin e vizitës e terenit edhe të ndenjave me xhamat. Janë mbreslënse edhe të paharrushme. Nuk i kemi këto, por ne do të sjellim në bazë të kushteve ekzistuese. Duhet t'i respektojmë ato gjithçka që na rekomandohen si preventiva shëndetësore për ta tikaluar, sepse janë të mira për shëndetin tonë, për jetën tonë. Amo, si Këshilli i Bashkisë Islame i Prizrenit, jemi munduar që atmosferën e Ramazanit sadopak përmes syrit të televizioneve, përmes syrit të faqes tonë të Këshillit të Bashkisë Islame në Facebook e në internet, ta sjellim në familjet tona gjithandej komunës tonë Prizrenit. Jemi mundu edhe do të mundohemi gjatë gjithë këtij muaji që të kemi një skem të aktiviteteve në baza ditore, ashtu që besimtarët, qytetarët, prej ambientit të tyre familjar e prej shtëpive të tyre do të kenë mundësi të përfitojnë sekuenca nga normaliteti i agjerimit
edhe pse jemi në rrethana jo normale, pra në rrethana nën regjimin e masave të COVID-19. Po, mos harrojmë se edhe Bashkia Islame e Kosovës, përmes faqes së vetë në internet, në Facebook, është duke ofruar edhe gjatë kësaj kohe kur ka vazhduar e ka filluar karantini, por edhe gjatë muajit të agjerimit në takimet që kemi pas na kemi marrë informacionet e duara se do të ketë vazhdimisht ligjërata ditore vetë se kush dëshiron që ti përcjell të gjitha këto duhet të rrinë në kontakt. E ne si Këshilli Bashkisë Islame i Prizrenit ky emision do të vazhdoje gjatë të muajit të Ramazan. Madhrushëm të Ramazanit, po ashtu si vjet me izëm Zotit do të riaktivizojmë një emision që ka pasur të vëbesa në periudën kur nata ka qenë ma gjatë e bëhet fjalë për karavanin Ramazanit. Karavani Ramazanit do të jetë gjithashtu për çdo natë dhe do të filloj prej orës 22:30 minuta, afërsisht një orë emision. Aty do të kemi gjithashtu mysafyr duke trajtuar problematika të ndryshme. Mos harrojmë se pas iftarit do të kemi ligjërata në televizionin e Prizrenit dhe gjithashtu edhe parasysfyret të njëjtat ligjërata do të transmetohen për çdo ditë. Po ashtu të mos harrojmë që sot na kanë kënaqur me zërin e tyre, me Kur'anin e tyre të bukur, me mukabelen këtu në xhamin e Sinan Pashës që kemi mrapa. E që fillon për çdo ditë në orat 12 bilej ftoj prej këtij emisioni, prej televizionit Besa të gjithë besimtarët, të gjithë qytetarët që kanë dëshirë të bëjnë mukabele. Le ta ndjekin mukabelen që transmetohet direkt prej RTV Besa dhe prej faqes tonë në internet. Pra lexim të Kur'anit, lexim të bukur me Zot bukur, çdo ditë nga një gjus. Mundsojnë hafizët e Prizrenit, imamët e Prizrenit prej ambientit të xhamisë së Sinan Pashës. Sot unë jam kënaqur kur e kam dëgjuar, me të vërtetë kanë qenë brillant me të kënaqur sepse shumë. Agjerimi respektivisht muaj Ramazanit është muaj Kur'anit. Në këtë muaj duhet ta shtojmë ibadetin, duhet ta shtojmë leximin e Kur'anit sa më shumë. Edhe mos harrojmë edhe këtë në fund se do ta kemi edhe simbolikën e krisjes apo improvizimit të topit në kalane Prizrenit që do të mësohet përmes hedhjes së raketave duke improvizuar atë gjëmimin e dikurshëm që Prizreni ka pas traditë ka qenë me izin Zotit edhe si vjet do të vazhdoje kjo edhe shpresojmë që besimtarët, qytetarët, muslimanët të ndahme të knaqur por knasin e sjellim vetë dhe duhet i prim asaj. Orhan Efendi, një mesazh të vogël nga ju, pas që edhe jemi në fund të emisionit, kisha kërkuar ju nga ju si kryeimam i Këshillit të kësaj Bashkisë Islame të Prizrenit, besimtarët muslimanët që kanë filluar si vjet të agjërojnë, ndoshta edhe për herë të parë. Po përveç këtyre që do të jepni mesazhin edhe gjithë besimtarët e tjerë, kisha kërkuar nga ju një mesazh të shkurtër. Është vërtet se për çdo vit kemi besimtar, qytetar, agjerus të ri. Dikush e fillon agjerimin, por nuk ka ndonjë handicap natyrës së cigares, natyrës së kafes, së ku ta di, edhe vazhdon me lehtësi. Por dikush e fillon agjerimin dhe ajo thyrja e ushqimit e organizmit për shkak se ushqimi pra hahet në kohë të caktuar, fillon pak me disa simptoma, qoftë me një kokëdhëmbje, qoftë me një shqetësim, edhe shef si problematik. Por le ta dinë se fillimi i Ramazanit vetëm i ka disa problemet vogla në fillim, në ditën e parë, mbas edhe në ditën e dytë. Pastaj organizmi kulshohet në autostradën e muajit të agjerimit me knasi e përballon. As nuk ka as dridhja, as kur një farë problemi, deri në fund. Nuk do ta marrin si element dekurajues pse kanë një kokëdhëmbje të vogël. Është shumë normale. Patjetër. Amo ajo kokëdhëmbja e vogël rimbursohet në shëndet për njeriu. Rimbursohet në shëndet. Thjesht ka thënë pejgamberi alayhis salam, "Sumu tahsihu ajrani bahuni të shëndosh." Agjerimi e fuqizon imunitetin e njeriu, sepse regjenerohen ato qelizat, ato rruzat e gjakut që
studiuesit e fushës i dinë më mirë. E unë si mesazh për gjithë qytetarët, mbi gjitha duhet t'ja uroj të gjithëve këtë muaj të madhreshëm të Ramazanit. Një për një, duke lutur Allahun fuqiplot që të gjithëve të na pranoj duat, të na pranoj agjerimin, lutjet, leximin e Kur'anit, sadakat. Amin. Të gjitha ato ibadete, veprat mira që i shtojmë i bëjmë këtë muaj sepse kanë vlerën më të madhe se në muajt e tjera, i madhi Zot të na pranoj. Dhe mbi gjitha, mesazhi im, mos ta kemi asnjë shybe, agjerimi nuk e dobëson imunitetin e njerit. E fuqizon dhe forcon. Mos bëmi marak se për mes agjerimit mund të dobësohemi edhe mund të shpërfaqim teren më të përshtatshëm për infekcion nga COVID-19. Absolutisht, në këtë rast, duke respektuar mysafirin Allahut, jemi vetë mysafir të madhit Zot. Dhe jemi në mbrojtjen e tij. Atë sa marrim për agjerimit, atë sa marrim me sinqeritet për agjerimit, po për aq i madhi Zot na vlerëson e na shesh edhe na shpërblen neve. Prandaj aleanca më të mirë se me Allahun fuqiplot nuk ka. S'ka. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu. Kush lidhet, kush mbështetet në Allahun, i madhi Zoti mjafton atij. Kështu çdo sebeb, çdo mirësi që na vjen në jetën e përditshme, është për asaj hikme ilahije, për asaj ursi synore të Allahut që neve na bjerë taman, e mos e keni breng lidhnu me Allahun fuqiplot se bashkë me muajin e agjerimit edhe COVID-19 me izin Zotit ka më mbarë. Inshallah. Ju falenderoj. Hoxhë Efendi, imam Efendi, kërë imam Efendi, për këtë ligjerim dhe këtë emision që na kini arë dhe këtu. Inshallah do të takojmë edhe emisione tjera. Inshallah. Zotë ju ndëroft, ju na urut neve Ramazan dhe ne ju urojmë muajnë e bukur të Ramazanit, zbashku me familje juj. Faleminderit shumë, ishte knasi. Të dhurë të leshikus, ishim zbashku me kërë imamin e këshilë të basis istama të Prizren, pra doktor Efendi Orhan Bistimaj. Nga zemra e falendrojmë ata, duke i lutë të madhin Allah se jemi afru në kohën një kohë të afërt me iftarin. Prandaj Allahu i madhrua dhe pejgamberi sa na ka mësuar që në këtë kohë të ngritim duart dhe të kërkojmë nga i madhi Zot gjitha ato brengat që i kemi për këtë botë, po edhe brengën që i kemi për botën e mëshueshme. Prandaj deri në misione tjera, un Shqipron Saramati ju përshëndes me përshëndetjen islame. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.